Përfaqësuesit e Azerbajxhanit dhe udhëheqja e armenëve etnik në rajonin e shkëputur të Nagorno-Karabakut pritet të takohen në Perëndim të Azerbajxhanit për të diskutuar për riintegrimin, ndërsa Baku synon të konsolidojë përfitimet e bëra gjatë ofensivës ushtarake 24 orëshe që kreu në këtë rajon. Presidenti i Azerbajxhanas Ilham Aliyev tha se marrëveshja e pushimit që u ndërmjetësua nga Rusia një ditë më parë duke i dhënë fund luftimeve, kishte rivendosur suverenitetin e vendit të tij. Ai lëvdoi operacionin e forcave të shtetit të tij për të larguar udhëheqjen de facto në këtë territor. Ky operacion u zhvillua pothuajse 3 vite, pasi gjatë një ofensive të mëparshme Azerbajxhani mori shumë territore që për dekada kishin qenë në kontrollin e armenëve etnik, të cilët kishin mbështetjen e Jerevanit, dhe Aliyev tha se vetëm në një ditë Azerbajxhani përmbushi të gjithë detyrimet që kishin vendosur si pjesë e masave antiterrorizëm. Udhëheqja e Nagorno-Karabakut, territor që ndër kombëtarisht njihet si pjesë e Azerbajxhanit dhe që armenët e quajnë Artsakh, u detyrua që të pranonte kushtet e Bakut për armpushim. Operacioni ushtarak i Azerbajxhanit nisi 2 ditë më parë dhe paqëruajtësit rus u dukën se nuk kishin të përgatitur ose nuk kishin vullnet të reagonin. Avokati i popullit në Nagorno-Karabakh thanë se të paktën 200 persona janë vrarë gjatë operacionit dhe mbi 400 të tjerë janë plagosur në luftime, përfshirë këtu edhe fëmi. Kryeministri armen Nikol Pashinyan duket se u zu në befasi nga ofensiva azerbajxhanase dhe ka thënë se qeveria e tij nuk është përfshirë në përpilimin e armpushimit, megjithatë, ai ka mirëpritur ndalimin e luftimeve.